Ka dosh me qërcu edhe njerë, më thonë, po pajtohëm, se ka dosh me qërcu edhe njerë dilemat që munden me linë të qytetarë, se nëse dëgjojmë ambasadorin Amerikan, edhe nëse dëgjojmë pastaj njerës të qeverisë ose të pushtetit, të kuvend qeverie tjera tjera, në përna dalin dy rëfime që më thonë, një që nuk o bashkë kështu që shpo menoni ju, do më thonë, edhe tjetra që është e qartë, ato që ambasadorin duke tash për tretën herë sot, dy herë të kalume në konferencat hopna, sot me gazetarën të kem të mbyllun, si më thonë, e ka përsërit. Do më thonë, është një qartësim, si mas Amerikanëve i nevojshëm, edhe një qartësim i nevojshëm për me bo për qytetarët e Kosovës. Ndërkohë që reagimin nga ana e qeverisë ka shi këtu në shqetësime, vëralisht nuk është se kemi pa, kushtimisht po thëmë, ka pas vetëm, si më thonë, forcim të aty në deklaratave që janë thonë maherët, qëndrimeve që janë thonë maherët, se do të vazhdoj zbatimi i rregullores. Ambasadori Amerikan, do më thonë e përsëriti se është dashme u konsultue sërbet lokal, dhe është dashme u njoftu Serbia, tha, për shkak se paret vinë pe Serbisë. Nuk tha dashme bisedu me Serbinë, tha dashme u njoftu Serbia dhe më konsultu sërbet lokal. Pra, mës me kërku leje, po veç me njoftu. Me njoftu Serbinë, për shkak se paret vinë pe Serbisë. Tash në rafshin praktik ka logjikë. Se ti e njëftën, ej, dej tash kime pru, kështu tash, unë, respektivisht banka qëndrore, respektivisht nasë si qeveri, si shtetë, qështë do që e quim, jemi ka ndrojmë njërën se qështë i kështë i paret në këtë shtetë deri tash. Oshë shumë praktike dhe shumë legjike, si mas meje me u bo kjo. Se qëfar mundën me qenë pasojat, natyrës e është bo paka shumë e ditun, edhe na e dim se, në fakt, po më shtetjen Amerikane, si do mos kur kemi të bojmë për me aspekt në lobimit, qofë për njohje treja, qofë për antarësim në rëzatë ndërkomtare, unë nuk besej që ashtë mundën me unis, me pretendu që kemi mu antarësu dikun për e pas shtetë Amerikane. Na kemi pas raste që shkemi dështu, do më thonë të kalumen edhe dim saksish, sepse edhe qysh ka ndohë dhe sa ka qenë shtetë Amerikane, dhe sa rëndësishme në fakt ka qenë shtetëja Amerikane. Kështu që kjo zbatimi regulores është të vazhdu, pak të po kryohet për shtypja, se nuk ka se kemi informata treja që po ndodhë normal, të mos harrojmë se tash këto jave në fundit, kur ka qenë edhe koha kur sërbet në Kosovë kanë marrë pagesat prej Serbisë, vazhdimisht ka pas tubimet sërbve para zyrave të postës e Serbisë në përvendet ku ata jetojnë, të prit me i marrë pagat. Unë nuk e kom një përgjigje prej kryeministrit tim, respektive shpeqe vërisime, se që do të ndodhë me këta sërbë deri sot të zbatohet regulorja në tansi që është jo ma shumë se tre muja, apo jo? Do më thonë, a kanë mi marrë qëta sërbë pagat për i Serbisë? A kanë mi marrë ajo? Se nuk përdi qëtë mujë, për mujë në shkurt, a kanë mi marrë? Për i Serbisa? Kude, a kanë mi marrë, qysh? Një pjesë i kanë marrë, po konë shumë e caktume. Do më thonë, vetëm përpyt, a kanë me i marrë, që më thonë, nëse jo, që shkanë me i marrë, në dinarën ka i marrë, apo? Po. A kanë me i marrë në fund të marrësit në dinarë? Po, tre muaj. Do më thonë, kjo është, nuk vetë po ngretë pyti retorike për me marrë veshtë që ka po ndohë, do më thonë. Kur kanë me fillu me i marrë në euro edhe me i konvertu pas taj në dinarë? A ka përmëndaj a fatë kur ka mu arrit një farë marveshjen mes Bankës Qëndrore dhe Bankës Populore Serbisë për mu kry këto transakcione. Pra, janë informata që na nuk po i dim, mërmal. Na nuk po i dim, ndërko që përshuajmë reagimin e sërbëve në për komuna, për shkak se, natyrisht, e kemi thonë, e disa rëmës për sëritëm, është që është shumë ndishme. Ma dje shma ndishme, a unë e besoj e viteve të fundit, saj përket, që shmë thonë, edhe efektit politik që ka me pas, po edhe ndikimit në jetën e praktike të sërbëve në Kosovë.